Për më shumë se 2 orë, arkivoli qëndroi mbi dhe. Viktimen që pas vdekjes rezultoi pozitiv me koronavirus, nuk e varrosën ekipet speciale, megjithëse familjarëve i u tha se nuk kanë të drejtë të përfshihen në këtë procedurë. Na kanë thonë që detyra juve është me thirr me çel vërin edhe tjera të sa ne i bojnë anaket vetë. Edhe okej, nuk e zgatëm, pas ta i kena pritë e prunën të ndjerën, do më honë, edhe nuk ish posa se ki pas ku zhjo veç një shofer ka orë. Bile me trupin e pajet të Sani Egutës nga nërodimja e Ferizajt, nuk i ardhen as mjetët ndimse për varrim. Nuk kanë prunë Sanekin, nuk kanë prunë as konu me lëshu ku fëmën poshtë, u dëtëronu me dalë mi ble konu na vetë. Për 71 vjeqaren që një natë më parë u dërguan në spital pas një sulmi në tru, të afërmit dyshojnë të jetë prekur me COVID-19 e si dëshmi thonë se është neglizhenca ndaj tyre. Më paskon shteti që shduhet, sot para sa bojt në kishë bloku edhe kishë hodë në kishë kontrolu kredve. Varrimi u bënë në monitorimin e policisë e të inspektoratit. E nëse ka sankcione për mos përfillin e procedurave nga ana e të kontraktuarve, klani e pati të pamundur të marrë përgjigje nga Ministria e Shëndetësisë.